Opozita do të presë për pak ora agimin e socialistëve për të ndryshuar përbërjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në të kundërt, do të nisin protestat masive. Bashkëkryetari Demokrat Jemin Gjana paralajmëron se qeveria e drejtuar nga Fatos Nano do të përballet me protesta të dhunshme, nëse nga majoranca socialiste nuk do të ketë vullnet për të zhvilluar zgjedhje të drejta. Partia Demokratike do të kërkojë drejtsinë me anë të qytetarëve, por nuk do të ushtrojë kontroll ndaj tyre, siç ndodhi për zgjedhjet e kaluara vendore. Opozita ka bërë rolin e frenave disa muaj më parë në pranverën e këtij viti. Atëherë kur u përpoqët të vinte nën kontroll protestat e qytetarëve për të mos e quar në kulmet e saja rolin e protestës ndaj ekzekutivit. Mund të nisin, mund të përshkallëzohen dhe mund të jenë shumë më të ashpra dhe askush nuk mund të marrë përsipër të vënë në kontroll përveç se ekzekutivit duhet të përballet me to. Sipas Gjanës, rritja e presionit ndërkombëtar për rikompozim të institucionit zgjedhor duhet të vijë në lëvizje palën tjetër, në mënyrë që të shmangen situatat e vështira. Demokratët pranojnë që përbërja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të jetë e paanshme nga Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, siç u deklarua nga kryeministri Nano dy ditë më parë në mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm Drejtues. Gjana bie dakord me shtyrjen e afatit të Komisionit Parlamentar për Reformën Zgjedhore, por prania e tyre në komision do të varet nëse do të diskutohet përbërja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.